Rikthemi, rikthemi në trasutim të drejt për drejt të zonjave zotri me mua në studio njeriu më grata në Shqipëri, Gent Pjetri. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Non grata po grata? Më grata. Më grata? S'ka më non grata? Nuk ka. Kjo është tema për sot. S'ka më non grata, miqtë dashur. S'ka më. No more non grata. No grata, no party, është... Wow. No grata, ka qenë një pije të famshme kjo, po... Ka qenë një reklamë me George Clooney me këtë pijen, edhe ishte no... Shumë në parti, po a, pa, di. Ne kemi me pa. Grata, miqtë dashur, s'ka më non grata, si t'ja bëjmë tani, ishim suar, do na marrë malli. Edhe na merr malli. Edhe na mungon. Fakt, 069-27-22-27-2 është numri i telefonit, miqtë dashur. Disa mesazhe kanë ardhur paraprakisht, se sigurisht... I kanë nisë si mëram. Jo, morë duke ndjekë temën dhe diskutimin me zotin Burimi, gjithashtu edhe me zotin Xhaferri pak më herët në studio. Për ty, s'të duket, ç'është kjo tash që na doli Anglia që bën kështu gjëra sot ti? Fletrufe. Si është mundur? Fletrufe angleze në anglisht. Po si është mundur? Anglezët nuk janë tip atill. Vërtet, ç'a tip është? Zot na ruaj. Ë? Zot na ruaj. Në ç'kuptim? Në kuptimin e mirë të fillt fjalës. Zot na ruaj. E kuptoj, e kuptoj. Ndërkohë një mesazh që na vjen na thotë kemi qenë tret natës pa drita. Pyetja është çdo në tret natës zgjuar se ata i heqin çdo natë nga ora 12:01. Ka qenë më nëj? Ka djel, e hon, e hon, ti kush pidi të honë? Kush ta? Më vërte? Shqipërie, këtu janë dru, që u ka lindë. Ti ke pinër të honë, jo? Ja. U boho që... Snuk. Se përbalojmë do, si të shpirt. Të shpirt ashtë të e gjë. Kemi një problem me dritat në për Shqipërinë, në fakt kanë iku në disa lagje të Tiranës ditë në djeshme. Po që doni dritat në atër në vërë? Po, shkoni më gravata të edhe... Ka yje plot. Ka yje plotë. Ka yje. Po edhe pas fati. Gjendë të një. Okej. Ke muzeo mrapa. Gjendë e yllë aty. Yllin. Gjendë e shumë që ka imë në yllin. Jo, gjithë sa lozonjare, gjithë një shabojnë. Po haj, gjithë sa si. Qëto ke muzeo? Aty një. Êshtë dhe muzeo, dhe mrapa ka dhe... Kërkon Zizelonja? Po. E kuptoj, e kuptoj. Masin baron vizitën të pavioni Ismail Qemalit? Del nga mbrapa, e kuptoj, e kuptoj, mbaron xhiron, s'ke faj. Nuk mbaron xhiron, fillon xhiro tjetër. Jo akademikët këto gjëra bënim. Po, po, po. Çike direkt për Akademia e Shkencave domosdoshmë. Eks katedra. Eks katedra. E kuptoj, dakor, vazhdojmë me telefonat tjetër, ndërkohë miqtë dashur pyetja është si do ta bëjmë tani që s'ka më non grata. Halli i madh në Azuri. Në Azuri ke. Është më keq se non grata. Ja, më keq është. Ç'a do thua tash? Mos zdim do të çajm. Vazhdojmë me telefonat, alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes, Flavio, mirëmëngjes, doktor. Përshëndetje. Po nuk e di, më bën çudi, shkruajnë ato gazetat me një gëzim të madh për doktor Berishën, jo doli kështu, jo habite me qysh gëzohen ka shumë. Pastaj ky doktor Berisha sikur kishte qenë Bin Ladeni mo. Kush? Bin Laden. Edhe Bin Ladeni kishte qenë nuk do ta ndjer, nuk e di. Nuk e di, nuk e di. Bin Ladeni kishte bërë shkollën në Amerikë. Edhe sa kurse? Kishte punu i qik për të Amerikën, a, gjerët bërë. Po na u bë, na u bë, këtë George Soros i një si vampirë, mo na u bë si hije, mo na u bë. Po u bë si vampirë, mo mu. Po ma që lekë sa ka i... Ta shi të ndimojnë qik lekët për kështë gjerësh. Në, ta si shumë. Po na u bë vampirë, këtë George Soros me të berë dhe i birë si si fantazmë, na u bë si fantazmë, mo, bo, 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 bo. Po ka, mo, ka, ka, do dalin të tjerë, do dalin, mo, si me ratë. E ka radhën ky, Mavria, e jonë. Kush nga Mavrit? Po, djetë kush është Mavria? Jo, kush nga se janë shumë. Urdo, doktor? Janë shumë, kush nga? Me radhë. Kënda i mazit dhe ke i vogli, e ke i vogla. Me kuptoj. E, mirë. Me kuptoj. Po, dela jo Eliza Shqiropani, mo. Po, bo, bo, bo. E, bo, bo, po, shkeni me ta, lërën e radhë, lërën e radhë. Ajo rrugaqa, më më tërë të kjetë, nuk do atë qaj që të më lejon feja, jam besimtare katolike, po tërë të kjetë ajo Eliza. Tërë, edhe ajo, ajo Monela Felaj, u bënë atë në parlament, plasin në një mënyrë brutale, tërë të kjenë. Se nuk va faqë ku, se janë nëna, janë motra, janë zonjat e një shtëpije, janë bijat e prinderve. Jo, nuk e di, nuk e di.
E drejt, e drejt. Dakor, dakor, zonjë, faleminderit për telefonatën, e përshëndesim zonjën. Flavio, këta tre lindjes i kam punët keq, do fillojnë të shimë radhë. Okej, jemi të shokuar, Flavio, për Berishën, sa posht paskarën kjo Lulzim Basha, por dhe gjithë deputetet që nuk e kanë mbështet Berishën, unë mendoj se gjithë ato deputet që nuk e mbështeten, kanë gisht për vendosin e non gratës nga Britania, mendoj se kanë folur keq për Berishën, dhe mbase kanë marrë në shpërblim të vogël nga Rama. Turp të keni palët deputet, e vërteta doli dhe Blinken besojmë se ka mashtruar Rama, qëfar turpi? Doktori du t'i qoj dokumentat mediat amerikane, angleze dhe në parlamentin europian, t'ja qeri masken të gjithë këtyre që kanë shpal non grata, kur s'kam që një lukundur për pafajsin e Berishës. Dakor, nërko, miqë të dashë, vazhdemi mesaj tjetër, puna është ndër të trinjë të sonjë, i duhet të ardhura, por dhe për të bërë pastrues nuk ishë nevojshme të ndjekë shkollën. Në përgjithësi pastruesit vinë nga shtresat vulnerabel, dhe qasja shtetit është diskriminuese ndaj tyre, vërtet të zbësh i pasur duke qenë pastrues, por të trajtohen aq sa të jetojnë me dinjitet. Në fakt, me që në përmendën dhe Lulzim Bashën, në Hollandë punojësit e komunales nuk janë kurrë emigrant, as minoritete, janë vandali. Vandali, absolutisht. Dhe rroga nuk është shumë, një 5-6.000 euro në muaj. Po që a bëjnë ata? Pastrojnë e mbajnë ama Amsterdamin. E kam parë. A? E kam parë. Qa ke parë? Kam qenë. Ke vënë re pastërtinë në Amsterdam? Ja. Pra ne po thëmë. Ta që që ne... Ta një Rama i ka punët keqë, thot një tjetër, kuptohet, po e perifrazoj se gjuaj përdojë... Gjuaj përdojë ishte kërë e vepre, edhe 10 dit në ndajnë nga dita e madhe, që i pa përsëriqmi, i pa rriqmi, Lul Bashat bëhet kryetar, me të. Kryetar. Kryetar. Tar. Dëgjo se mund të fitoj dhe e tipi, a i Gjergjë, shë nuk i djetë. Kush Gjergjë? Êshtë një Gjergjë që kanë gjetër, që kandidon. Sa për këshu. Mirë më gjithë, Flavio non grata do të marri Ramovici dhe gjithë qeveria që është më e korruptuara në këtë dynja. Ndërko, një tjetër mesaj, në thotë, të lutëm kamerat e gënd tjetër një plan për tret. Shime? Grata, grata. Të lutëm. Jo grata, me grata. Unë me grada. Grada shkencora, jo. Me spaleta. Jo këshu, jo, me shkencora. Ndërkohë, më gjithë, jo, Flavio, një porosi kam për balën. Oke, nuk e themi do, është ore, so, ministër i menë që më tjetër, dhe policia në... Qarë? Në bënë... Për dekje. Non grata, Charlie Bie kanë këta të vullës, ku do rrinë të një me Ramën, apo me për dënë e vërtete, buku shumë këse... Këta janë në sikletin më të madhë që ne jemi me pëdëm, po zdalim do të kundur Amerikës. Po sigurisht, zdel do të kundur. Zdel do të kundur Amerikës. Shdo shansën. Mirë më gjithë, Flavio dhe doktor, ka njëri kërë i gjithë, ta thotë përshonë, ka në telefonatë, të në gjithë. Falem dirit. Shikorën e bërë, shikorën e bërë e këtër. Êshtë ora, sa shora, në të qërë e kora, dhe bërë e këtër. Sa të emocionuar që janë, mërë, mamë... Alo, mirë më njësë. Rëgjë nuk të gjë që. E kuptojme. Unë kam kohëgjës në gjëgjë. Në rëte? Po. Kemi një sponsor nga këto që përmirësojnë të gjimin, ja. Mirë më njësë, Flapit dhe doktor. Ska më non grata, për mendimin tim, non grata është në pushtet, dhe vit dita shumë shpetër amë, se njeri u rëzot kërë ndjetë më shumë i pushtet që më Lull bravën, respekte për ju. Ingeni brava këtë. I shkredit. Në bravë. Ta shimë faktë, edhe bardhja aty ka kolë për më të madhe në karrierë, se tha, s'kena blindu gjo. Aja. Për zotë, s'kena blindu gjo. Ashtë dhe me telefonat tjetër, alo, mirë mëgjes. Alo, mirë mëgjes. Përshëndetje. Përshëndetje. Më thoni. Unë e kam votuar gjithë një doktor Berishën, se të e kam besuar në ndeshëmërin. Turpë që ju vitë deputetve që e akuzuan, u larguan dhe të qanë të dënë. Kisha një sygërin, kur bëjën një tindjet, blizën, blizën të përrit. Plasin, plasin që dali në podium dhe në fond që del Berisha dhe maron, njën gjithë nuk durojnë dhe nuk hërinë. Duhet një një të vendosë, kur të ndajnë një ditë na. Po kajnë me grupe, me surna. Po të më të gjej, se të tim, Edi Rama, me pleta të kajnë kryve. Falemderit. Falemderit juve.
Berisha nuk duhet bashkohet më me ato deputet hap partin për figurat tjera të mëdha se partia ka plot. Jurida Tabaku Gjoja bëri komisionet i morë për senatorët, por Veliajin nuk e përmendi asnjëherë, dëmtoi shumë dhe Jurida Tabaku një lloj si Lulzim Basha. I futon gjithë me thesani. Po tash s'kej më shpëtim. Ndërkohë Gjesi i dogji shumë asaj Ermonelës sa doli nga vetja, po edhe Spiropali i mori flak për zot. Prap. Prap me Spiropalin. Ç'a bënë më? Ç'a bën? Dizë lemza kur fillon kafeshet. Stigmatizuat morën. Nongrata e Berishës tash është më e qartë nga se ka ardhur, por ne si popull kemi një problem të madh, jemi të parë si muar në zdin të shkruajmë dhe të lexojmë. Por kur flasim bëjmë shkencëtarin. Nuk flasim mbi fakte, por me llafe pianecësh, mashtrusish, dallavrazhish, që fatkeqësisht në vendin tonë ka më shumicë. Fatkeqësisht ka drejt. Edhe te kjo? Përfundimisht ignoranca është ulur këmbë kryq, Flavio. Për tonë të rinë këmë. Ndërkohë, mi mëgjesi quna, Flavio të kuptoj këtë drejt kur thua mos shani atë monstrën. Flavio, dje mora drut për ndimër, se ne nga Pogradeci i marim që tani që të thajen. Poradeci. Ne, a Poradeci. Andel. 60.000 lek metri. Jo, jo. Sa? Qa është beze? 60.000 lek metri kube. Po, këtë si thonë, pëllit atë të dytëre. Mari thotë. 60.000, se i bje, është trafishuar me 20.000 lek e më menon, metrin kubë. E marë në ti? Sa vite ka rëzikën? E kam bërë malina të tasë, s'ka... E kam farë. Më thua e Flavio, qëfar të bëjë një pensionist që rronë vetëm e një pension një 170.000 leka, ku është shteti dhe aji tipi që i thotë vetës kryeministrën, a thotë që përgjigjën e kini në Facebook, si që bëri dje me Ambrozje. Këshu i tha dje, në fakt, e pyetja Ambrozje nga tre herë, po... Nuk u përgjigjë. Kotë që kemi gazetarin këtë vëndë, kemi Facebook-un e Ramës, që duham gazetarin pytjet? Qa tonë aty? E me qyshje, i shkruan aty. Qa bere? Qa bere? Mirë. Nuk e di kjo puna e drurit që nga shumë e frikshme, si qëmim. E kur ha druhe? Me thëndër e më mirë, ta është druhe, se sa ta blesh me 60.000 lek metrin kubë. Po, hajde, shovim telefonatën tjetër se që nga thotë, alo me mëgjes. Mëgjes, Flavio. Përshëndetje. Përshëndetje, përshëndetje. Si a galot një qëna? Fuqishëm, fuqishëm. Me këto vapën. Vap? Aman. Vap, ne diskutojë për dru. Qa fërë? Në fakt, por e më disë një zjarë, ne. Qa fërë? Qa fërë? Me 60.000 lek, me në qëta? E gjurma pa bjegës. Po qa të bëshë, anë, pritë, ku do qëndroj. Aha. Tani, për temën, bërëm në darë, kam të gjuar doktorin, edhe kur rëdha konferencë në shtypit, Kjo kom me të vërtet paska bura, Flavia. Ok. O dhe ditë një fjallë. Këta legena, këta evropian, ta që shumica e këtyre janë homoseksuale, pedofila, këta që janë për këto komunitetet evropiane. Që, janë dhe njërë? Për shumica ta që doktor... Janë dy gjëra shumë larë nga njëra tjetër, ato fjallet që përmëndë... Tani, më të gjëri që me përmëndë. Ajo ku përmëndë të buri, është aji që Partia Demokratike ka në krye. Është i vetë njeri, i vetë njeri, që jo përbalët, ku do që të jetë. Po ditë të thotë, ato fjallë, që janë fjallë burë. Dhe këta, për mendimin tim, këta hora ta, oje feta, oje gjetë, të janë këta, sorosianët. Nuk i nëzorë sikur një fakt. Unë nuk i dhe me sporosian, po rufian. Dhe një gjesë kuptoj e Flavio. Ja ta theme pasër ti. Akoma në gjumë do rrimë në duke parë gjithonë në zyra. A ta kemi beverë gjithmonë? E për të shi. A, bra. Dhe një gjema abido, Flavio. Po? Kjo mbretëria madhe. Ka ateja në ngrada si në mafë që e kërkonë tërë Shqipëria, që e kanë tigri i peletre, që e qonën atë. E. Dhe ate nuk e nëzirka të në ngrada dhe nëzirka sa li berishën? Jo, pa jeshën kërkim, se shë në ngrada, është tjetër gjë. A, më fakt. Me qëra fjalla BKH-ja, kjo FBI-ja prodhim vëndi, sa po ka shku të shpia e bashkjetusës së Benit? Benit. I shku në qike shpia? Se më gjithë një tjetër e Flavio. Ishala jo. E shikëshyra, ma. Se s'na mbanë dhe zemë, se është dhe ba. Nuk përdore të ashtu ajo, po nuk është për masaj kardiak. Sunat, e ka në në shumë mirë. Të përshëndesim, të përshëndesim. Hapi rrugën ambulancës, gjina. Buongiorno, ragazzi. Buongiorno. Edhe ka shkuar buongiorno, ragazzi. Mësë ka nështot rrugazzi, nuk e di. Doktori për pako dojmari në...
Në Xhef të gjithë i themi në portugezët të Flavio. Nuk kuptoj shumë mirë portugalisht, te spanjisht edhe të nimoja. Të nderuar djem të zgjedhur, ne jemi rastësor. Ne jemi të zgjidhur. Unë deri më sot mendoja se vetëm shkrimtarët rusë ishin njohësit më të mirë të shpirtit njerëzor, por me shkrimet e zotrinjve Lela dhe Kulla gjetën një analist përsosur të shpirtit të Diramës. Antikrist mbi tokë. Ta shini një sekund, të akord gjitha, po. Leri rusë të rao. Leri të shini, Lela dhe Kulla rusë. Me Dostojevskin e Tolstojin. Jeseninin. Po nejse, e marrë mirë që se e kuptoj ku të dalësh. TV Turp që në shet indulgenca majtas dhe djatas, zotë Rama. E kemi papën. Me që në fjallat e Spiroja e Palit, e keni vënë reformën e fytyrës? Pa. Opa. Ndrejmë, ndrejmë. E pra. E kanë qitë në ngrata e Dirama në bashkëpunim me Megonigal, por kanë mbi grata 24.000 antarët pëdës, kur ti bësh varën shokut, bje vetë në gropë. Pa, pa. Kur që bënë varën shokut, bje shokut, brëndarë. E. Qihera. Mirë mëgjes, kuj një qeveri nuk punon për popullin, punon për vetën, si që po vepron e Dirama, duke lobuën në për ambasador për shpallë në ngrata Berishën, për ta e që qafe, që mos ta ketë në përkëm se edin që asë njerë nuk fiton ndaj Berishës, por i drejti zhytet, por nuk mbytet. Beteja e parë ndaj Diramës u fitua pas Anglisë dhe Shëbat do të atërreqë në ngratën më ardhën e ambasadorit të ri, kur të vinë Tiran, mi një shtërëngim duash me Berishën pa shumë zhurmë. Dakor të... Ja dhe një foto tjetër. Kanë kap një foto të Ramës me George Sorosin dhe po jo versionin e prerë, versionin original, ku duket dhe dikush ke dera. Po e që kanë zirë kohë në qashtë. Se njefë tjetë? Jo. Zë zduket nga largë. Po është lullë bashaj. Ui. është lullë, pa, pa, pa. Ui. Ja, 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 ja. Ui. Se, sa bukur qeshë. Pa. është i këndshëm, është i këndshëm këshu. Ja. Vazhdojmë, mi që të dashëm një tjetër telefonat alo, mi më gjësë. Mi më gjësë, si. Për shëndetje. Më thoni. Edhe njerë se nuk të të gjojë qartë, lutëm. Në kryë të përri, dhe që unë ju telefonoj me zdojnë ka. Me thënë drejtën, e tani që kapë, nuk është të gjosh mirë? Nuk e di, po unë nuk kam televizora, për tani të gjoj mirë? Fuqishëm shumë tani. Ju rojë qështë të mirë. Gjithashtu, zotri. Unë jam Azbi Selami, jam nga përrati, dhe që të prezentohet, në pasit të mështë këtë ku. Si u askush, jam personi që jam për me me Dirami, që kam tis një dolin për Berishën kër erdhin Berat. Oke. Ashtu. E përshëndes Berishën pasi, si pas me është një burë kombi. Oke. Po, dua të them rezervat e mija, që strategia e opozitës duhet ishte të nëmbronte ne votën se kemi 10 vjetë nuk nëmbrojt vota. Në premtojt për të nëmbrojtër votën dhe nuk nëmbrojt do të votën. Në ato në keni të mbrojtër votën. Pjetër kisha. Po. Jetojmë në një moment i kapë që kompit shqiptar i nevojitën avni rëstemët. Po. Po, më zbej, o, fare, i nevojitën avni rështemët dhe kush patriot disponon para, ti hedhi për kombin dhe kush e shivarëfër ti api kombit atë më të shprejnë dhe njetën dhe këta që kanë firmosur me më të kombit që ku ta kishim pa qëtë personale edhe kanë shqitur e kanë vërë të sërërë dhe qenë vrimën e fundit kër janë futër dhe të eksekutonu. Kjo për shumë ta, të gjatë. Apo të majtë. Erdi kohë që popullit të zgjohet mirë nga gjumi dhe të mos bejmë karakjos liqja të janë këhyrë të qisa medjat në burtelo. Në burtelo dhe në vasal të qeverisë kriminale që ka kryuar këto në qilë rjetë Shqipëria. Dakor. E përshëndesim zotrin, ndërkohë që dashur, do të vazhdojmë tani me të tjera mesazhe. Një sekundë se na mbytën me foto, në qartë. Si guxon ky Smithit të matet me Berishën? Me çfarë ka gënjur Edi Rama?
Unë e di se dobësitë të King Smithit janë shumë evidente. Mos t'i futemi kësaj pjesë, qëndrojmë te aspekti politik. Ja, Commonwealth-i. Mirëmëngjes, që Shqipëria ka qenë më mirë në qeverisjen e Berishës, kjo s'ka diskutim dhe ky kryeministri është në dieni se çfarë ndodh poshtë, nuk ka diskutim siç thot Berisha. Por edhe në qeverisjen e Berishës ka pasur korrupsion prap. A ka qenë në dieni në Berisha se çfarë kanë bërë ata poshtë? Këtë nuk di ta them. Kanë kaluar çik 10 vjet. Dhe sikur mund t'i kishim rekuperuar ato lek, apo jo, nëse padash. S'është ndonjë punë e madhe kjo puna non-gratës, as që kanë ndërmend të shkojnë në Amerikë se këto para kanë plot, bota është mjaftueshme e madhe për të shpenzuar, çefi bëhet në Europë. Spiropalin mos më shqetësoni aman. Ah, tani boll tani. Ka drejt. Jo, nuk duhet ta shqetësoni. Jo, kështu nuk duhet të shqetësoni. Ka drejt. Përshëndetje, po na del shpirti me këto hipoteka janë mbyll thonë se nuk funksionon ajo nisma e Ramës, se çfarë zgjidhje na duhet i Zotit di. Zgjidhja ndo kuptosh kur ti dali ty me kësaj pune, të marrëni çik puna le nga Imara, nga Brigjet, nga Deti. Pritën ti marrin një herë. Imara apo ti marr? Ti marrin. Ah, nuk i thon Imari, thon ti marr. Jo, do ti marr. E kuptoj. Ndërkohë një mesazh tjetër na thotë po ju ndiejim nga aplikacione se s'ka drita. Po generator mor. Ja merri çik oshën telefon. Lutem. Ai çdo bëj. Ndoshta mund të ketë defekt ose shitje energjie për të bërë çokat e tigrave të qeverisë në Vlorë. S'kam ndonjë gratë, mendoj se erdhi koha që palaçët marrin kusurin nga PD do të doja t'i bëja dhurat zotit Blinken dhe atij anglezit që as emri nuk më intereson, një astëk simbolik të Griseldës. Është një histori e vjetër kjo. Që është shpifja më e fllihur e ministrit tonë të brendshëm Tauland, që është binjaku i nalt madhnis ajdu të zgjedhjesh. Ashtu ë. Unë them kalojmë çik publicitet se u rëndua dorë, u rëndua dorë. Do rikthehemi pastaj prapë me mesazhet tuaja. Qëndro.